Debati ashpër në parlament për drejtësinë e re. Berisha i quan sistemin të kapur nga Edi Rama, ndërsa qeveria thot se prokuroria po heton pa pengesa. 10 avokat protestojnë përpara këshillit lartë gjyqësor, harta e re do të çohet në kushtetuese, qeveria nuk na kufizon dot veprimtarinë. Dhëma gjermane tregtisë dhe industrisë kundërshton amnistinë fiskale, nuk është gjithëpërfshirëse, lejon evazionin fiskal dhe sjell pabarazi në treg. Një 18 vjeçar u mbyt në det në sektorin Rinia në Durrës, shpëtoi 2 adoleshentë, por vetë nuk doli dot nga uji. Në këtë zonë mungojnë rojet e plazhit. Parlamenti në Shkup diskutoi planin francez që heq veton bullgare, presidenti i Komisionit Evropian von der Leyen kërkoi votën në këmbim të negociatave. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Parlamenti është përfshirë nga debatet për reformën në drejtësi. Ish kryeministri Sali Berisha akuzoi qeverinë dhe kryeministrin Edi Rama se ka kapur institucionet, ndërsa shumica mbrojti me forcë reformën me argumentin se vënja e zyrtarëve të lartë përpara përgjegjësisë tregon se ajo po funksionon. 6 vjet pas miratimit të reformës në drejtësi, socialistët dhe demokratët janë përplasur ashpër nëse institucionet e reja e kanë justifikuar besimin e qytetarëve apo kanë dështuar. Duke e shfrytëzuar raportimin e këtyre institucioneve në parlament, kryetari i PD-s Sali Berisha deklaroi se sistemi i drejtësisë është kapur nga qeveria. Por në emër të shumicës, ministri i drejtësisë theksoi se e për herë të parë në Shqipëri po luftohet korrupsioni i zyrtarëve të lartë. Pyesni pak. Këtë drejtësi se nuk hetojnë Edi Ramën, Arben Ahmetajn, Agaçin dhe Erjon Velin për aferën e të mërshme të djegësave. Ajo që është e re sot, është se me sulmi që u bëri organeve drejtësi sot, tregon më në fund se drejtësia e re po funksionon. Sepse ky ishte mësuar ti mande prokurorin e përgjithshëm, kryetarin e gjykatës lartë, drejtuesit e prokurorive në paradhon. E u thoshte, mereni këtë listë edhe bini opozitës kohës. Për të ilustruar se sistemi drejtësisë ka dështuar, opozita denoncoi një ndërtim pa leje në qendër të Tiranës. Sipas deputetit Gazmend Bardhi, në vend që organet e drejtësisë të zbatonin ligjin për ndërtimet pa leje, kryeministri ndryshoi kuadrin ligjor për legalizimin e këtij ndërtimi. Të paktën dikur sejm talljen shqiptarëve, të mos i themi drejtësia është e re për 3304 qytetarë të zakonshëm që dënohen se ndërtojnë pa leje çatinë shtëpisë tyre, por është më e vjetruar se drejtësia e vjetër kundërton 5 kate në mes të Tiranës pa marr leje, sepse je oligarki Edi Ramës, je Shefqet Kastrati dhe gëzon statusin i paprekshëm. Askush nuk e ndalon prokurorin të hetoj dhe gjykatën të dënoj për çdo njeri që shkel ligjin në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha, askujt Partia Socialiste nuk i është bërë mburoj deri më sot dhe nuk do t'i bëhet mburoj deri sot. Por kritika për reformën në drejtësi patën edhe tre politikanët që kanë qenë në komisionin i cili e hartoi, socialistët Xhafa e Majko e demokrati Oerd Bylykbashi. E papranueshme mungesa e komunikimit dhe informimit periodik të publikut prej tyre. E pafashme pafësia apo mungesa e kurajos për mbajtjen e qëndrimeve të duhura publike për çështje të lidhura me punën e tyre, reagimin institucional ndaj presioneve të politikës dhe akuzave publike. Prangat duhet të tringullojnë në dyert e politikës dhe lidhjet e saj me krimin e organizuar. Shpresoj që kjo periud e vendosjes së drejtësisë të mos mbaj emrin e maçokut Pipo. Ne sot nuk kemi gjyqtar, ne sot nuk kemi prokuror, ne kemi dosi që pëmbysin ata që janë në detyrë, sepse nuk arrin do t'i bëjnë këto punë, dhe gjithë kjo histori është pa ndëshkushmëri për qeverinë se nuk ka frikë drejtësinë, për më tepër po emron vetë. Por pavarësisht kritikave, socialistët e kanë shprehur qartë mbështetjen për reformën në drejtësi, ndërkohë që Sali Berisha ka deklaruar se do ta zhbëj ditën që vjen në pushtet. Ky është debat me kohë të përcaktuar, kohën e ka të... Greva e avokatëve vijoi sot me një protest përpara Këshillit të Lartë të Gjyqësor. Ata lajmëruan dërgimin e hartës së re në gjykatën kushtetuese, ndërsa deklaruan se qeveria nuk mund ta kufizojë dot veprimtarinë e tyre.
Si kundër kishin paralajmëruar, avokatët protestuan ndaj qeverisë së gjyqësorit për të kundërshtuar hartën e re gjyqësore. Ata ju përgjigjen edhe Ministrit të Drejtësisë Ursi Manja, i cili paralajmëroi kufizimin e rolit të avokatëve. Çdo përpjekje për të kufizuar ushtrimin e profesionit të avokatit është e dështuar dhe jo për shkak të forcës tonë, por për shkak të një vendimi të gjykatës kushtetuese, e cili më tashmë ka betonuar që asnjë pushtet ekzekutiv apo gjyqësor nuk mund të kufizojë dhe të ndryjë në profesionin e avokatit. Dhoma e avokatisë Shqipërisë është antare e CCBS, e shoqatës së dhomave të avokatisë të vendeve të Bashkimit Evropian dhe ata miratojnë çdo lloj qëndrimi dhe standardi të dhomës së avokatisë Shqipërisë. Dhoma e avokatisë do të avijoj betejen kundër hartës së re gjyqësore në gjukatën kushtetuese. Ne jemi jurista dhe ajo është rruga e fundit dhe hapi fundit. Le të shërbej këtë tubim dhe si një thirrje e fundit për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe qeverinë që do jetë finalizimi i këtij vendimi. Për ta ripar dhe njëherë, ne i sigurojmë që kjo arë gjysore do krijoj problematika shumë të mëdha dhe nuk do jetë e arritur si pas pretendimeve. Prej një muaj, avokatët kanë dalë kundër hartës së re gjysore duke bojkotuar seancat gjysore si dhe ato të masave të sigurisë personale. Ata e kundërshtojnë iniciativën e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Ministrisë së Drejtësisë për reduktimin e gjykatave me argumentin se shton kostot dhe ul aksesin e qytetarit në shërbimet gjyqësore. Por nga ana tjetër, KLG i hedh poshtë këto pretendime pasi sipas saj, harta e re shton efektivitetin, ul stokun e dosjeve dhe nuk zhvendos shërbimet nga gjykatat ekzistuese. Pas dhomës amerikane të tregtisë, edhe ajo gjermane tregtisë dhe industrisë ka shprehur shqetësimin e saj lidhur me draft ligjin amnestisë fiskale dhe asaj penale. Në një reagim publik, bizneset anëtare të kësaj dhome thonë se një nismë e tillë duhet të ishte më gjithëpërfshirëse dhe pjesë e saj të ishin edhe masat për modernizimin e administratës statimore për të reduktuar evazionin. Ndonse nisma në fjalë do të rriste të ardhurat në buxhet, ajo do të sillte efekte negative afatgjate, thot dhoma, pasi përcjellë mesazhin që shumë biznese mund të kryejnë evazion me shpresën se do të amnistohen nga një ligj i radhës. Një tjetër shqetësim është edhe norma tatimore sipas dhomës gjermane. Një tatim ka që ulet 7-10% i parave të padeklaruara konsiderohet i padrejt ndaj bizneseve që kanë paguar ndër vite 1% taksash edhe më të larta. Komuniteti i biznesit ka intensifikuar reagimet kundër pasi qeveria ka njoftuar nisjen e konsultimeve publike me qëllim miratimin e këtij projekti. Bordi i transparencës është mbledhur sërish sot dhe ka vendosur që çmimi i naftës dhe i gazit të mos ndryshojnë. Nafta do të shitet si kundër është deri më sot me 240 lek për liter, ndërsa gazi me 81 lek. Ndërkohë benzina ka pësuar një ulje me 12 lek dhe do të shitet me 221 lek për liter. Çmimet e vendosura nga bordi kanë hyrë në fuqi nga ora 18 e kësaj të enjteje. Bie në sy ky vendim i bordit për shkak se benzina është një nën produkt i naftës dhe në bursa është ulur nafta dhe jo benzina. Raportuesi për Ballkanin Perëndimor në Bundestagun Gjerman, Adis Ahmetovic, rikonfirmoi mbështetjen gjermane për hapjen e negociatave. Gjatë vizitës në Tiranë, u shpreh optimist se Maqedonia e Veriut do ta pranojë planin francez, duke bërë të mundur nisjen e bisedimeve të antarësimit. Gjermania i ka bërë thirrje fqinjit ton për të pranuar propozimin francez në mënyrë që të zhbllokohet rruga e integrimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në përfundim të vizitës në Tiranë, deputeti social-demokrat Adis Ahmetovic, i cili është reporteri për Ballkanin Perëndimor në Komisionin e Jashtëm në Bundestag, theksoi se Berlini zyrtar mbështet hapjen e negociatave për dy vendet tona dhe për momentin nuk duhet të diskutohet skenari ndarjes. Shqipëria është pjesë e Bashkimit Evropian dhe ju meritoni të jeni pjesë e BE-s. Ishin në gabimet tona 3 javë më parë që nuk u çelën bisedimet për shkak të vetos së një vendi antar. Pas kësaj vizite në Shqipëri, unë do takoj me disa antar të qeverisë në Maqedoninë e Veriut për të promovuar një zgjidhje për të kaluar në fazën tjetër. E ndoshta javën e ardhshme do të festojmë diçka të madhe.
Deputeti social-demokrat ka mbështetur projektin e Ballkanit të hapur, duke e bërë të qartë se për Gjermanin prioritet mbetet procesi i Berlinit. Nuk është një ide e keqe që Ballkani i hapur, është një ide e mirë. Çdo projekt për të lidhur 6 vendet e Ballkanit Perëndimor është e mirë, por në krye të bashkëpunimit mes 6 vendeve, ne kemi procesin e Berlinit. Raporteri për Ballkanin Perëndimor është një prej mbështetësve të Kosovës, duke nisur nga heqja e vizave tek antarësimi në Këshillin e Evropës. Në këtë moment, familia europiane nuk është e bindur, por Gjermania është e bindur. E kemi thënë qartë, Kosova e meriton liberalizimin e vizave, sepse çdo vend ka të drejtë të marrë viza, të punojë, të udhëtojë në çdo vend të BE-s. Ne do të mbështesim Kosovën në procesin e saj në Këshillin e Europës për të marrë statusin e vendit kandidat, si dhe për liberalizimin e vizave. Vizita e Ahmetovic në Tiranë e Shkup vjen në një moment kur shanset për çeljen e bisedimeve për antarësimin e dy vendeve tona në BE janë reale, nëse Maqedonia e Veriut pranon propozimin francez. Do të lidhemi tani me drejtorin e Lëvizjes Europiane në Shqipëri, Gledis Gjipalin, për të diskutuar më shumë mbi zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë me hapjen e negociatave. Mirëmbrëma, zoti Gjipali. Mirëmbrëma, faleminderit. Sot në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut në Shkup është zhvilluar një debat maraton për propozimin francez dhe madje kishim edhe një fjalë mbështetëse nga presidenti i Komisionit Evropian, zonja von der Leyen. Ju si e pat diskutimin, debatin e sotëm ku nuk kanë munguar të tensionet? Po, pritet në fakt një debat i nxehtë dhe kjo është shoqëruar me protestat që vazhdojnë prej disa ditësh në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut, që kanë sjell edhe përplasje fizike, qoftë me forcat e rendit, apo qoftë dhe me pjesë të shqiptare të popullsisë të Shkupit. Është e pritshme për faktin që ultimatumi, mund themi, francez, tashmë, ashtu është kthyer, e vë në vështirësi Maqedoninë e Veriut për ta pranuar. Nëse nuk e pranon, i ngelet asaj bara dhe e ka shumë të vështirë më pas të ndjeki hapat e tjerë se çfarë mund të bëj, a mund të ulet në negociata të tjera me Bullgarinë apo jo, gjithë që duket shumë e vështirë dhe për faktin e krizës brendshme politike në Bullgari. Për këtë arsye, përplasjet janë të forta, pritet votimin në parlament që do të jetë deri në moment fundit nuk dihet si do dali rezultati. Dhe mbështetja që i dha sot von der Leyen ishte shumë e rëndësishme për treguar që BE-ja është afër jush dhe duhet bëni edhe këtë sakrificë për të zhbllokuar procesin. Sipas jush, a ka shanse që opozita në Shkup ta pranojë këtë propozim? Nuk besoj, opozita nuk do të votojë, ata janë shprehur qartë kundër. Dhe për shkak të mungesës informacione se çfarë do ndodhë më tej, gjë që është e vështirë dhe vetë qeveria maqedonëse të di se çfarë mund ndodhi gjatë negociatave, por duket që është e qartë që kjo çështje delikate sigurisht do shfrytëzohet nga opozita për të sulmuar qeverinë. Mos harrojmë që dhe vetë Zajev ra për shkak të rritjes së presionit nga opozita, për shkak të marrëveshjes që po bënte me Bullgarinë apo dhe efektet e marrëveshjes me Greqinë. Për ata që nuk e din, zoti Gjipali, çfarë garancish jep propozimi francez për Shkupin zyrtar lidhur me gjuhën dhe identitetin? Jep disa garanci që në fakt janë diskutueshme për faktin që do të negociohen, futen brenda kuadrit negocius të antarësimit në Bashkimin Evropian, por ka insistuar propozimi francez që gjuha të mos jetë pjesë e këtij diskutimi, po ashtu dhe identiteti i Maqedonisë nuk mund bëhet pjesë e diskutimit gjatë pjesës negociatave. Gjithsesi, kjo është e vështirë, sepse duhet kuptojmë pak procesin e negociatave, i cili ka shumë momente ku mund të blokohet, ku vetoja mund të rivendoset përsëri. Janë mbi 50 momente të ndryshme juridike, ku një nga vendet e Bashkimit Evropian mund të vendosi veton. Pra, asgjë nuk është e garantuar në fakt, dhe pas këti zhbllokimi, por duhet pa tjetër të ketë një proces midis dialogu, midis Maqedonisë, Veriut dhe Bulgarisë, gjë që është e vështirë për këto momente. Dhe në qoftë se, le të themi, ndodhë, kemi lajmë për keqë nesër, pra parlamenti nuk arrin të miratoj,
Kjo do t'i liste shanset e Shqipëris nga ana tjetër që të fiton dhe një lloj kredibiliteti, legitimiteti në kërkesën e saj për të ndarë dhe për të vijuar e vetme? Po, pa tjetër, mendoj se do jetë zgjidhja e vetme më pas në rast se Parlamenti Maqedonas erëzon kërkesën, është e pa mundur të parashikohen hapat e tjerë. Dhe bie dhe logjika e çiftëzimit të dy vendeve, pra nuk mund të vazhdojmë, Shqipëria të mbetet pengë i procesi që nuk dihet çfarë kërkesa shka, çfarë etapa shka. Dhe besoj do tjetë e shpejt shkëputja e Shqipëris dhe çelja e konferences parë ndërqeveritare për Shqipërinë. Atëherë të presim çfarë do të ndodhi nesër. Faleminderit zotë Gjipali për komentet tuaja, ne do të vijojmë më tej me lajmet. Një ngjarje e rëndë është shënuar në plazhin e Durrësit këtë të enjte, ku një 18 vjeçar është mbytur në tentativë për të shpëtuar dy fëmijë 15 vjeç që ishin futur në ujë për t'u larë. Adoleshentët po lashin në zonën e sektorit Rinia, por për shkak të dallgëve nuk po dilnin dot në breg. Ndihmë për t'i shpëtuar shkoi shoku i tyre 18 vjeç, Anri Kashiku. Dy adoleshentët, sipas policisë, arritën të dilnin në breg dhe u dërguan me urgjencë drejt spitalit. Por fatkeqësisht 18 vjeçari nuk ja doli dot. Në vendin e ngjarjes shkuan forcat të shumta të policisë, të cilat në bashkëpunim me ato kufitare bën të mundur gjetjen e trupit të pajet dhe nxjerrjen nga uji të Anri Kashikut. Përgjegjësia e Agjencisë së Kadastrës në bashkinë e Tropojës u shpall në kërkim nga policia për falsifikim të dokumenteve të pronave. Zyrtarja 31 vjeçare Ailin Alfredaj akuzohet se ka regjistruar prona të ndryshme në emër të personave që nuk kishin asnjë lidhje me pronësinë. Abuzimet sipas policisë janë kryer nga muaji nëntor i vitit 2021 deri në qershor të këtij viti. Alfredaj ka qenë kandidate për deputete në listën e Partisë Socialiste. Ndërkohë, nën hetim janë vendosur edhe 6 punonjës të njësisë së prokurimit edhe të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave për shkak të një tenderi në vitin 2020 që ishte në shkelje të ligjit. Dhjetra hektarë me pyje dhe me shkurë janë ndjegur deri më tani nga zjarri i rënë në malin e Çikës në jug të vendit. Vatra ndodhet në një zonë shumë të thepisur dhe mund të shuhet vetëm me ndërhyrje nga ajri. Zjarret masive vijojnë të jenë aktive në disa zona të vendit. Në kodrat e Vajkanit në Fier, flakët janë përhapur me shpejtësi të favorizuara edhe nga era e fortë. Zjarri ka rrezikuar banesat, kishën e fshatit, por edhe ullishtet dhe pemët frutore. Të gjitha mjetet dhe efektivët e repartit zjarfikës të Fierit kanë zbritur në teren. Ndërkohë, në malin e Çikës prej 3 ditësh situata e zjarreve vijon të jetë e njëjtë. Flakët kanë ndjegur një sipërfaqe prej rreth 70 hektarësh me shkurre e bimë të tjera. Krahas forcave zjarfikse të Himarës dhe punonjësve të zonave të mbrojtura, sot janë angazhuar edhe 90 efektiv të forcave të armatosura. Por terreni i vështirë dhe mungesa e rrugëve e ka bërë të pamundur ndërhyrjen pasi rrezikohet jeta e punonjësve. Prefekti i Vlorës, Flamur Memaj, tha se flakët tashmë nuk përbëjnë rrezik pasi janë nën kontroll. Siç e shihni, ka ngelur vetëm një vatër zjarri që e cila është e shkëputur në një teren shumë të thepisur, i cili është i pamanaxhueshëm me forcat njerëzore. Nuk ka asnjë rrezik, nuk ka asnjë lloj përhapje. Për te i panikut, kulla e barit nuk do të digjet, është e sigurt që nuk do të digjet. Dhe kuptohet mesazhi që po jap me këtë kulla e barit, sepse përveç tymit që ka patur kjo zonë për shkak të errërave të forta, ka qenë një zonë tërësisht, dhe sepse ka qenë ngrohtë dhe është tërësisht e izoluar dhe nuk përbën asnjë lloj rreziku për banesat, për imarën, për dërmiu. Për eliminimin e kësaj vatre zjarri, sipas prefektit të Vlorës, do të ketë ndërhyrje nga ajri me helikopter. Zjarrvënia dyshohet të jetë e qëllimshme, por deri më tani asnjë person nuk është ndaluar. Policia e Pogradecit ka finalizuar një aksion si në për filma për kapje në një mjeti i cili po transportonte emigrant nga lindja e mesme. Automjeti tip Golf, ku ndodheshin 4 shteta sirian, i iku post bloku të policisë në dalit të qytetit të Pogradecit. Uniformat blu vunë në ndjekje, derisa u bë mundur kapje atyre në fshatin Piskupat.
Gjatë aksionit, forcat e policisë kanë shfrytzuar edhe bllokimin e pjesëshëm të këtij aksi, ku po përgatitej të zhvillohej Kupa e Shqipërisë në ciklizëm. Sapo i është afruar policia, drejtuesi i mjetit e ka braktisur atë duke përfituar nga rrëmuaja e krijuar, por është prangosur pas disa minutave. Për 7 ditë me radhë, kompania e njohur Billa do të aplikojë pastrimin e stokut. Të gjithë interesuarit mund të përfitojnë nga ofertat që do të zgjasin nga data 15 deri në datën 21 korrik. Billa, distributori më i madh në vend për pllaka, parkete, hidrosanitare dhe mobilje, sjell traditën e saj të ndryshimit sezonal të stokut për këtë vit. Billa është kompania e vetme në vendin tonë që aplikon këtë praktikë të mirënjohur globale në këtë fushë të ekonomisë. I gjithë malli ekzistues do të nxjerret në ofertë për t'i lënë vendin modeleve dhe koleksioneve të reja. Kjo është mundësia më e mirë për të përfituar nga uljet për të gjithë ata klientë që planifikojnë këtë vit të zhvillojnë punime dhe mobilime në shtëpitë e tyre. Në respekt të traditës, po dhe si rëdhoje kërkesave të shumta nga klientët, risjellim këtë korrik ofertën e ndryshimit sezonal stokut për vitin 2022. Oferta do jetë e vleshme të të gjitha showroom-et dhe magazinat Billa, ku çdo artikull do jetë në ofertë me çmimet absolutisht më të mira në vend. Oferta është e vleshme nga data 15 deri në 21 korrik. Oferta do të zgjatë vetëm 7 ditë në të gjitha showroom-et Billa. Duke i qëndruar besnik motos cilësia s'ka pse të jetë shtrenjtë, Billa tregon edhe këtë herë që mund të sjellë zgjidhjen më të mirë për mundësitë e çdo konsumatori. Platforma hibride OTT është sjellë së fundmi nga Tring për të qenë më afër klientëve dhe kërkesave të tyre. Shërbimi video on demand vjen me një koncept të ri për filmat, serialet, dokumentarët si dhe programet argëtuese. Tring është gjithmonë i pari, që prej vitit 2008 ka qenë fargëtar i rrisisë dhe i ka dhënë një tjetër dimension të parit televizor. I pari në tregun mediatik, që shumë vite më herët, implementoi me sukses të vetmin shërbim IPTV në Shqipëri, duke e krijuar atë si koncept. Dhe sot po i pari, Tring premton revolucionin, premton të ardhmen. Në fakt, jo si premtim, por si një realitet tashmë i prekshëm. Me krenëri prezantojmë platformën hibride OTT, multiplatformën inovatore që kombinon mjeshtrisht gjeneratën e re të teknologjisë, cilësinë më të lartë dhe katalogun më të larmishëm programor. Tring OTT sjell si askund tjetër shërbimin video on demand avantgard, tërsisht të rinovuar, të konceptuar sipas studimeve të mirëfillta dhe trendeve të audiencës globale dhe shqiptare. Një videotek gjigande me mijëra filma, premiera botërore, apo klasikët e kinemas të çdo gjinie. Seriale, dokumentar, prodhime origjinale, programe argëtuese për fëmijë, lifestyle, art e shumë çka tjetër. Të gjitha kur dhe ku të dëshironi ju. Me një dekoder të vetëm apo përmes aplikacionit Tring TV, mund të shihni live plot 140 kanale. Kanalet tematike të platformës Tring gjithmonë më pranë kërkesave individuale dhe target grupeve të ndryshme të shikuesve. Kanalet sportive, me paketën sportive më prestigjioze dhe ekskluzive në vend, që përfshin UEFA Champions League, Serie A, NBA, MotoGP, si edhe kampionatet të tjera të rëndësishme. Të gjitha kanalet kombëtare, pa që nevoja për një dekoder shtesë. Por edhe kanalet kryesore ndërkombëtare, informative dhe generaliste. Por nuk mbaron me kaq, sepse kemi vendosur t'ju bëjmë shumë të thjeshtë dhe të prekshme për vojën televizive. Nuk keni mundësi të ndiqni episodin e serialit preferuar apo programin që po prisnit. Mos u shqetësoni. Përdorni shërbimin Regjistro. Dhe shiheni atë kur të dëshironi. Por prap nuk mbaron me kaq, sepse me shërbimin Catch Up mund të ktheheni dhe të shihni gjithçka që keni humbur nga programacioni për harkun kohor një javor. Kontrolli prindëror mbi kontentin, aq i rëndësishëm në ditët e sotme, është një garanci që do t'ju falë qetësinë e nevojshme për të mbrojtur fëmijët tuaj. Platformën hibride OTT përmes aplikacionit Tring, keni mundësinë ta shkarkoni në Play Store dhe Apple Store dhe ta përdorni në çdo pajisje inteligjente, televizor, tablete, telefona apo website, dhe do t'jeti aksesueshëm në çdo vend dhe kohë, sepse ardhmja nuk një limite. Tring OTT, një multivers ku koha është relative dhe liria absolute.
ndisë të ardhmen. Emrat më të njohur të muzikës shqiptare do të bëhen bashkë në festivalin e Porto Palermos. Olen Cezare, organizatori këti eventi, që synon edhe promovimin e turizmit, thotë se nuk do të mungojnë as artistët e huaj. Për të dytin vit radhazi, në kalan e Ali Pasht e Belenës në Imar rikthehet festivali i Porto Palermos. Ky organizimi dedikohet jo vetëm muzikës dhe kërcimit klasik, por edhe promovimit të vijës bregdetare të Jonit dhe vjen në organizimin e violinistit me fam botërore Olen Cezari. Kemi të ftuar artist nga Kosova, nga Shqipëria, nga Italia, nga Spanja, nga Greqia. Vjet ishte një mix nëpërmjet artist shqiptar dhe artist italian. Të vit janë shtuar dhe disa shtete tjera dhe shpresojmë që çdo vit e më tutje të shtohet. Emra të njohur të skenës muzikore si Drena Bazi, Vikena Kamenica, Enrico Gjareta, Roman Gomez, Marcela Cibuka i Kastriot Tusha apo Adrian Trebicka do të bëhen bashkë me qëllim kthimin e vëmendjes të vlerat e harruara të trashëgimisë kulturore. Duke shprehur vlerësimet për nismën e Olen Cezarit, ministrja Margariti tha se organizimet të tilla do të kthehen në traditë për të promovuar Shqipërinë. Është një moment i mirë për të gjithë ne, një moment i mirë që të promovojmë Shqipërinë tonë, ta promovojmë atë në syt e këtyre të huajve që vinë dhe bashkëpunojnë me ambasadorët tanë të mirë. Tu jemi duke hedhur hapa shumë të mirë për të rinjtë tanë, të cilët rigjejnë shpresën, rigjejnë besimin dhe rigjejnë dignitetin e vendit të tyre dhe krenarinë atë që themi gjithmonë të qenit shqiptar. Festivali i Porto Palermos vjen në kuadër të 30 vjetorit të misis midis Italisë e Shqipërisë dhe do të zgjas nga 15 korriku deri më 15 gusht, periudhë e cila përkon edhe me pikun e sezonit turistik. Pas fitores në ndeshjen e parë, Partizani kërkon një tjetër rezultat pozitiv ndaj Gjorgjanëve. Sot në mbrëmje të kuqt do të luajnë përballë Saburtalos në stadiumin Er Albania. Partizani pret sot Saburtalon për ndeshjen e kthimit e vlefshme për kualifikueset e Conference League. Të kuqt fituan në transfertën e Gjorgjanëve me rezultatin 1-0. Ekipi i Demave zhvilloi seancën e fundit stërvitore në Er Albania. Trajneri Dritan Mehmeti foli në konferencë për shtyp, ku theksoi se skuadra duhet të jetë e përgjeshme dhe të ruaj rezultatin. Duhet të jemi përgjeshëm për vështirësinë dhe shkallën e vështirësisë që ka kjo ndeshje. Dhe duhet patjetër që të harrojmë ç'ka kemi bërë në Gjergji dhe të mendojmë që t'i japim maksimumin për 90 minuta që ta vlerësojmë ashtu siç duhet dhe aq sa duhet kundërshtarit. Dhe mos mendojmë se ç'kemi bërë, por t'interpretojmë ashtu siç duhet 90 minuta. Duhet kemi parasysh që jemi e njohim kundërshtarin po dhe na njeh. Ka elementet e saj shumë të mirë, disa lojtarë që unë kam shprehur janë lojtarë që skuadra e Saburtalos punon shumë mirë me akademinë dhe sidomos me elementet e reja. Lojtari ishte në kampionat, ka bërë 20 javë, ritmi në aspektin fizik është ndryshe nga ne. Kemi ardhë me 70% që në tonë, janë shumë faktorë që ndikojnë tek minutat e fundit. Gjithashtu dhe mbrojtësi Egzon Belica u shpreh se Partizani ka forcën të përballoj kundërshtarin. Do mundohemi të bëjmë më të mirën, të marrim fitore, por gjithsesi ndeshja do të jetë e vështirë dhe patjetër që ka edhe presionin brenda. Do mundohemi të mbrohemi si ekip. Dhe pastaj patjetër që do kemi edhe mundësitë tona për qenuar. Mendoj se fuqia kryesore e ekipit kundërshtar ishte se dini në sulm me shumë forca. Ishin gjatë gjithë kohës me plus 5 lojtarë në gjysmën fushën tonë. Por gjithsesi ekipi jonë mendoj se ka forcën e mjaftueshme për të përballu me ekipin kundërshtar. Partizani dhe Saburtalo do të ndeshen në Er Albania në orën 20. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe mirë u takofshit.